Mirëdita shikues të nderuar, unë jam Lulzim Ahmeti, e të ftuar për intervistën e ditës kam ministrin e tregtisë dhe industrisë, zotrin Bajram Hasani. Zotri Hasani, mirë se erdhët. Mirë si u gjithë. Minister, dje keni mbajtur një konferencë me kryeministrin Radinaj, keni bë prezantimin e raportit të Bankës Botërore për të bërë biznes për vitin 2018. Kosova ka pas një ngritje nga vendi i 61, është ngritur në vendin e 40, por ka pas edhe ngjecie. Si e vlerësoni ju këtë raport? Po, realisht, dje ka qenë një lajm i mirë për Kosovën. Kemi bashkë me kryeministin Aradinaj dhe përfaqësuesin e Bankës Botërore dhe përfaqësuesin e USAID-it, kemi bërë prezantimin e raportit Doing Business, do mund të bërit biznes. Kosova është vërtet që ka bërë një progres ose një arritje në ranglistën e të bërit biznes në nivel botës, do thotë zënë vendin e 40 tani, sa ka qenë, do thotë, më herët në pozitën e 60. Mirë, po është për të përshëndetur sepse ndër reformat ndër 10 vendet që kanë bërë reformat më të shpejta, domthonë hyn edhe Kosova. Natyrisht është lajm i mirë për shkak se ne vazhdimsi po presim edhe investime të huaja që është një imazh i mirë për edhe për caktimin e investitorëve të jashtëm. Lejoni këtu ta shtoj se kemi proceduar, domthonë ka kalu ligji për investime strategjike, mirë po pas marrjes detyrës time kemi fillu me përgatitjen e të gjitha akteve ligjore, udhëzimet administrative dhe rregullore që ta bëjmë funksional ligjin, se deri më tani nuk ka qenë funksional. Minister, për shkak të raportit Bankës Botërore, ne jashtëzakonisht renditemi keq, për shkak të sa i përket sigurimit të leje të ndërtimore, jemi në vendin 122. Siguria për energji elektrike është në vendin 106. A është pak e tej për kjo që 17 vjet ne mos kemi një sigurim stabil dhe një furnizim stabil me energji elektrike? Ose çfarë do të bëni ju si MTI dhe qeveria e Kosovës për të përmirësuar këto raporte, për shkak është edhe mbrojtja e investitorëve të vegjël që është në vendin 89. Ka ashtu renditje jo të mirë, zbatimi kontrata, përfundimi i biznesit, tregtia për te kufive kështu. Realisht këtu marrin pjesë, do thotë, nuk janë në këtë në domenin e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, marrin pjesë e Ministrisë të Linjës, por ne jemi si Ministria Tregtisë dhe Industrisë është si koordinatore e këtyre reformave. Udhëhecmi me task forcën, shpresojmë që kemi angazhuar edhe udhëhecin që është nga Ministria Tregtisë dhe Industrisë, udhëhecin e task forcës që sa më shpejt vjen kontakt me gjithë Ministrinë e Linjës që të bëjmë gjithë ato që është e mundur që presim që vitin tjetër të kemë një rangim. Më lejoni që sa i përket Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, për shembull në hapjen e në regjistrimin e biznesit në procedura ne zëjmë vendin e 10 në botë, që është mjaft mirë. Kemi pas të thotë rekomandime që të procedojmë edhe me ligjin për shoqëri tregtare, edhe atë e kemi ka kalu qeverin, presim që shumë shpejt të kalon edhe në kuvend, pas miratimit këtij ligjit të shoqërisë tregtare, që besoj që do të kemi jo vendin e 10, po shpresoj që të jemi diku në vendin e 5 për procedurat e hapjes biznesit. Minister, ju vini edhe vetë nga bota e biznesit, të më thonë, para se më hinë politikë, jeni edhe biznesmen. Sa i përket energjisë elektrike, sa i shkakton kokçari kjo mungesa, më radhitë të sa i përket energjisë elektrike në vendin 106, për një biznesmen? Natyrisht, problemet janë shqetësuese sa i përket kecit. Mirë, po kem shumë biznese që kanë ankesa. Ne si ministrit, natyrisht, ata si hapi parë i adresojnë ankesat të Ministria Tregtisë dhe Industrisë. Ne kemi bërë përpjekje dhe thotë që sa më shpejt të bim kontakt edhe me gjitha ata aktere relevant që mund të ndikojnë. Ka qenë edhe disa takime këtë ditë edhe zëvendës kryeministit Limaj edhe Dardangashit që të punohet në këtë drejtim që ta respekton kontratën edhe keci edhe sa i përket investimeve edhe ka qenë shqetësuese ankesa edhe disa investitorve që keci kur ka dhënë lejen pëlqimin e trafove instalimit e tyre ka kërku edhe që prona të kalon pronësi që ka qenë diçka jo e natyrshme dhe janë dakordu që të hitë që të kënen nga kontrata dhe besojmë që duhet me punu shumë në raport me kecin që
natyrisht të shërbej investitorë. Unë kom pas ankesa edhe nga ndërkombëtarët që i kanë investitorët në këtë drejtim se ka pengesat maja, po kemi me shqyrtu mundësin gjitha këtër që janë relevant në këtë drejtim që sa më shumë dhe impresion që natyrisht mësket pengesa, mungesa përveç energjisë elektrike dhe mund ka dhe pengesa dhe që mendojmë duhet të trajtohen edhe bizneset në jutë barabar qysh trajtohen edhe banimet individuale, kolektive. Ministër, ju keni ndërmarë masa mbrojtëse, si që është thonë, për prodhuesit e miellit Kosovë dhe është prit ky vendim mirë nga pronarët e molletëve në Kosovë. A mund me na shpjegu pak ma konkretisht çfarë janë këto masa që në marë? Po, natyrisht ne me data 19 kemi prunë një vendim për një vendim që lejon ligji në masë anti-dumping. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka bazë ligjore që të ndërmer masa aty ku sheh se ka çmime me dampuara. Çka do të thotë kjo për me kanë më thjesht? Të gjitha çmimet që hynë nën kastën e prodhimit vendor, ka të drejtë Ministria e Tregtisë me ligj që t'i ndalon për shkak rrezikimit të industrisë, konkretisht ka qenë rreziku me industria e... U kanë kryesisht për i miellit që vjen nga Serbia? Nga Serbia, po. Ka qenë çmimi shumë më i lirë se sa është prodhuar. Realisht, kom pas rekomandimet nga Departamenti i Tregtisë dhe Industrisë dhe Komisioni Profesional që janë ndërministror, ka dhënë rekomandimet që nga 0, nga 4 cent, deri në 6 cent, dhe thotë, hynë çmimi i miellit më lirë se sa i prodhimit vendor. Ne kemi marë masa të më honë qmimin minimal të propozum me 4 cent. Natyrisht, besoj që kom indimu industrisë. Kjo është edhe ndoshta edhe politika rëntimit të qeverisët, ministrisë tonë për mbrojtjen e prodhimit vendor. A do të merren masa tjera të raport me Serbinë, ka dhe ankesa tjera ne nuk do të... për mi mbrojt prodhimet vendore? Natyrisht, ne nuk kem fokus veç ndaj Serbisë, ne kem fokus gjitha aty ku ka mundësi. Natyrisht, importi o maj ma nga Serbia, kësa heret do të ketë masat më të mëdha Serbia. Por nuk jemi të fokusun që të vendosim vetëm Serbisk, mundim të vendosim edhe Shqipërisë aty ku ka pengesa e mazhdonisë. A pritet produkt ma konkretisht më marë në faca ma të shkurt, a një të diskutu? Natyrisht kemi fillu hetimet se është një procedurë ligjore. Për cilat produkte? Për shamëll kemi, për thëmë që është produkti prodhimi këpucëve, që nuk është nga Serbia, është nga Kina, po ban e prish qmimin, ka ankesat maja të prodhuesve, jemi të shqyrtu, kemi fillu e timet, mundet me qenë edhe ujit, për shama që hynë, këto ma shumë mujnë me bo konkurentë, dhe është ka konkurenca nga shtetet tjera. Janë shumë për edhe industrinë e drurit, edhe kemi dhe të edhe mjaltës, edhe gjitha dhe të aty ku shumi se ka çmime dampuara, ne do të marrim masa në konform ligjit. Natyrisht, me orientim mbrojtjes prodhimit vendor. Kemi qëllim edhe se duke mbrojt prodhimin vendor, natyrisht edhe mund të arritmi edhe eksportin, duke i fuqizu këto prodhime, këta prodhues që janë, duke gjetë mënyra dhe të lehtësimit edhe mundësisë subvencionimit. Ju e dini që ne si qeveri e Kosovës kena marrë vendim edhe për heqjen e dogonës dhe akcizës gjitha linjave prodhimit, që është mendoj që është një vendim mjaft i mirë, që është prit mirë nga prodhuesit edhe heqjen edhe dogonës edhe akcizës edhe në lond parë edhe në gjysëm produkteve edhe kjo do thot i lehtëson ose i mundëson prodhuesit që tjetë konkurente edhe me mallrat që importohen nga vende tjera. Ministër, ka pas ankesa edhe Shqipëria na bën pengesa në produkte ndryshme, produkte të patatës, borna dhe tjera. Çfarë do të bëhet në raport me Shqipërinë apo a ka një diskutim për mos me pas në dy vendet njëri tjetrit mi bë pengesa? Sa për këtë Shqipëris, pas marrjes së detyrës time, e kum bënë shfuqizim të vendimit të vezëve, që ka qenë vendim i marrë më herët, mirë po ne natyrisht kur edhe vendimi nuk kem dëshirë të jetë vetë si vendim në letër, por natyrisht duke i pa statistikat edhe importit të mallrit, edhe nuk kemi pa atë që ka ndonjë element që të vazhdon që vetë
vështirë. Kur merr një vendime me Shqipërinë, a mund të jem ato më mirë të analizuar për shkak se marrja vendime me Shqipërinë nuk është fort populiste, as për një qeveri, po as për një ministër, edhe pse i mbrojnë prodhimet vendore. Natyrisht mendoj që ne kemi qenë korrekt në vazhdimsi me Shqipërinë. Tash të kemi edhe mbledhjen e qeverisë, jemi të përgatitur ne si ministri, janë nënshkruar disa marrëveshje mirëkuptimi, domthonë memorandume që mendoj që duhet t'i aktualizojmë sepse nuk janë zbatuar praktikë. Mendojmë gjithë bëhet ajo më e mira, lehtësimin e disa barrierave që janë edhe transportit, edhe problemet e eksportit dhe importit. Unë thash për shkak importit nuk do të bëjmë dallime se me kënd, por natyrisht barra kësa herë komi ra ma shumë servijes për shkak importi është më i madh. Ministër, duan ndalim pak edhe të puna e ministrisë tregtisë në mandatën ju ose në 2-3 vite të ardhshme, tash që krijohet do ministri tjera që kanë bënë kryesisht me sektorin e ekonomisë, për shkak të ministria e diasporës kanë kalu investime strategjike, të cilat do të jenë prioritetet e juaja si ministër në 2-3 vite të ardhshme, a do të prekni pej ministrive tjera më ju zvoglu kompetenca? Jo, ne mendojmë do të thotë që këto ministri kanë bërë programin e vetë dhe kanë program që nuk bie në desh, aty ku kemi pas disa, për thomë, konsultime, natyrisht është koni shqetsim se përshka krimit Ministrisë Inovacionit dhe Ndërmarsisë, që prek drejt për drejt se kemë Agencionin për investimet ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, që quhet Kjesa, po nuk kemi pas falë edhe ndoshta edhe qëndrimit kryeministrit që ministritë e reja do të jenë me të vërtetë të reja në detyrë, jo të bartemi kompetenca nga një ministri në ministrin tjetër. Ministër edhe që nuk kemi përveç do të thotë me ministrin e investimit strategjik kemi një bashkëpunim të mirë me ministrin e zëvendës kryeministrin Dardan Gashi. Ne jemi duke i bërë ato udhëzimet që i përmenda më parë dhe besojmë që edhe Ministria e Diasporës e Investimeve Strategjike do të jetë antar dhe do të jetë kontribut në këtë drejtim, do të jetë kontributin e vetë, mirë po ligji për investime strategjike bartë se e njef Ministrinë të Tregtisë dhe Industrinë. Ministër të Brezovica ka dështu nër privatizimi i Brezovicës, ju e keni marrë një vendim që keni anullu vendimin për shprotësim të prona, a keni plan B ose çfarë do të ndodhë me Brezovicën? A mund të na shpjegoni më tepër? Po natyrisht para disa ditëve është propozuar nga Ministria e Planifikimit Hapësinor për shpronësim të për ndaljen e shpronësimit. Kemi kaluar një vendim qeveritar që ta ndalmi për shkak se qeveria e Kosovës hyke në obligime. Unë mendoj që ka pas shqetësime dhe kemi pas edhe takime me ndërkombëtarë se mos po e kalojmë nga pika zero sepse është bërë një punë e madhe dhe shumë partner na kanë ndihmuar, do të thotë Ministrinë e Tregtisë Industrisë për me ardhur deri te kjo pikë. Mirë, po edhe kryeministri Haradina dhe jemi zotuar se në çdo moment që kemi një investitor serioz që paraqitet, do të thotë ku lidhet edhe kjo, do të thotë besoj që edhe me ligjin e investimeve strategjike ne do ta rikthejmë vendimin prapë që t'i shpronsojmë ato prona. Aktualisht Brezovica është në pikën zero apo? Jo, nuk mund projekti Brezovicës. Nuk mund të themi është bë punë e madhe, aty janë disa ne do të vazhdojmë edhe ndoshta edhe me promocione, jemi të kërkuar edhe nga gjithë ndërkombëtarët edhe përfaqësues të ambasadave që të prezentohet sa më mirë, që të kemi investitor serioz. A mjafton promovimi investimet huja qoftë edhe i potencial të Brezovicës që mu ba vetëm përmes konferenca ndryshme dhe panajirev që nuk ka pas edhe aq efekt gjatë mandatet të kaluara qeverisë të Kosovës? Ose çfarë forme ju do t'i promovoni? Natyrisht ne do të për shkakun në kohën e Mimoza Kusarit është pagu një reklame majme në CNN ose ka pas efekte? Realisht janë të mira këto ose këto kampanja, këto fushata, po mungesë ndoshta edhe buxhetit, ne kemi paraparë një buxhet shtesë për këtë, po mirë, po duke po rrethonat e shkurtimit disa vijave buxhetore, kemi pranuar që gjatë vitit 2018, vetëm nëse shkojmë në rishikim, se edhe ne kemi pas paraparë si ministri që të kemi dhe të kampanja ndërkombëtare, dhe të përveç panajireve që mendojmë organizimit panajireve ndryshme, që të ketë edhe në për media botërore.
ministër për investimet e uja, që ato të bënë edhe këto nuk qëndrojnë mirë. A do të ndihmoj ndonjë gjë për me pas më shumë investime të uja direkte, ligji për investime strategjike? A do të ndryshoj ky ligj diçka ose plotësohet? Unë mendoj që ky ligj është mjaft ligj i mirë, po për shkak se është kaluar në janar tek këtij viti, por nuk janë përcjellë aktet nën ligjore. Thashë edhe më herët, është punu diçka, po pas marrjes së detyrës time kemi dhënë fokus të veçantë që ta funksionalizojmë sa më parë. Mendoj që është ligj i mirë, është më së shumti është problemi ndoshta dhe sigurimi hapësirave të investitorëve që do t'i afrohet nga vendi ynë. Unë kom një ide si Ministri i Tregtisë e Industrisë do t'i shof mënyra ndoshta të bëjmë edhe një kërkesë qeverisë që ti ndalmi edhe privatizimit e tokave. Toka nga AKP-ja? Nga AKP-ja. Do më bëjmë një kërkesë për shkak t'ju sigurojmë investitorëve të huaj mundësinë e ardhjes investimeve, sepse ndoshta kemë marrë në atë pikë që mas problemi kemë për t'i siguruar do të thotë hapësira. Përveç sigurimit tokave dhe të hapësira, cilat janë probleme tjera që përballen ose pengesa për me ardhje investitorë të huaj? Ne e thamë do të thotë edhe këto që i falëm edhe ky raporti i Bankës Botërore do të thotë edhe këto pikat janë shumë elemente. Mirë po, unë po mendoj që po krijohet një klime mirë investive në Kosovë dhe po shprejnë dhe thëtë edhe kemi në bas takimeve që kemi edhe me ambasadat e uja, ata janë të gatshëm, kanë kërkesa, vetëm ne duhet që të mos tjesin pengesat nga ona jonë, t'i krymë të maonë, t'a jetësojmë edhe këtë ligjë që t'ju mundësohet dhe thëtë gjithë investitorëve, sepse natyresht Kosova ka nevojë mas shumë të, që të bonë investime ose të thithën investime direkte nga jashtë. Ministër, për antarësim në organizatën botërore të tregtisë, dihet që është shumë e rëndësishëm si organizatë. A jeni duke punu ose kur pritet me apliku në si Kosovë, si shteti Kosovës? Po, këtë pas marrjes së detyrës, këtë kemi analizuar shumë detaje dhe kam kërkuar edhe nga zyra e Bashkimit Evropian që ti mundësohet Kosovës ose të kemi një përkraje dhe ma në bashkëpunimi që të bëjmë kërkesën për antarë të plot të organizatës botërore të tregtisë. Kush është pengesa aktualisht për moment? Mirë po, si pas ajo që kemi bisedu, do të thotë më shumë orientimi është që na të aplikojmë si vëzhgus, orientimi i shteteve evropiane është që na të bëjmë kërkesën si vëzhgus, kurse ende nuk kemi vendosë se si do të bëjmë kërkesën. Natyresht, ne do të jemi në koordinim të plotë, që qëllimi nuk është vetëm të aplikojmë, por ta fitojmë sa statusin. Ministri, janë krijuar disa zona të lira ekonomike, është parku i biznesit Drenas, Mitrovica, ka pas më kriju në Prizren, Gjakov. Qysh po funksionojnë këto aktualisht që janë? Edhe ja, do të merren me funksionalizimin e plotë këtyna, apo do të krijojnë një zona të tjera ekonomike? Në sa i përket domthon zonat lira, zona ekonomike janë dy terminologji ndryshme ose kuptohet se kur thojmë zonat lira janë të liruar nga gjitha taksat e tatimit, kur zona ekonomike ne jemi të fokusuar që të krijojmë të vazhdojmë këtë krijimin e zonave ekonomike që i potencuat. Kemi filluar investime tash edhe në Suarek edhe në Vitin. Po, edhe që janë kemi dalë edhe në vendngjarjes në Vitin kemi bën hapjen e punimeve, kurse në Suarek jemi të interesum në vazhdimësi që të zgjerojmë të zona, pritet ashtë që gjatë vitit 2018 të fillojmë me Malishevën, me Prizrenin dhe Gjilanin. Por, natyresht, nuk janë gjithë punë që duhet të kryjë Ministria Tregtisë dhe Industrisë, këtu ka shumë punë që të bëjë edhe kuvendi komunal, kryetari komunës, duhet të gjendet hapsira, dhe thotë. Ne mi duke shqyrtu mundësi, nëse nuk mundemi kjo opcioni që thamë, që të sigurojmë nga që ndalën tokat, mos privatizohen, do të shqyqoj mundësien që edhe mbrenë në këtu në zonave ekonomike të caktojmë me ta themi për shamëll 20% e zonës ekonomike që tjetë të rezervohet për investime të huja. Që mendojmë që këto zona natyresht duhet zgjerohen përveç parkit Suarekës që zonës ekonomike në Suarekë që është një hapsirë ma e madhe pak edhe parku i Drenasit që kemi një aneks tash që dhe këto zona tjera janë pak më të vogla, është vështirë që ti rezervojmë për shkak hapësirës ose më mirë me thonë që ka nevojë të biznesat lokale që të kenë hapësirë më tepër.
Ministri Asoni ka pas ankesa dhe ka vazhdimisht se kontroli i cilësisë së naftës është i pakt, si pas asociatës naftare, dhe më thonë vetëm 5% e naftës kontrolohet kur hynë Kosovë. A është kjo e mjaftushme për me pas na naftë cilësore në vend në kur 95% nuk kontrolohet? Sa është kjo përqindje si pas MTI-s dhe juve si ministrë dhe qa do të bëni konkretisht për me rritë cilësin e naftës në vend që kur ne kur blejmë naftë si konsumatorë, të kemi naftë më cilësore, të jemi më të sigurt për shkak që mos mi prish vetura. Po, është një shqetësim edhe besoj që ne do t'i marrim të gjitha hapat. Ka qenë një vendim i ish-ministrës që i ka kalu kompetencë doganës për mbikëqyrje, sa të nafta kontrollohet nga dogana hyrjet e importit, kurse ne si ministri kemë dhe thotë kompetencë brenda territorit. Kemi bisedu me, ka qenë dhe kërkese ministrit Hamza, ministrit Financav, që ajo kompetencë të kaloj prapë të Ministria Tregtisë dhe Industrisë. Mendojmë, jemi duke shiqu modalitetin që të kthejnë ata trupa prapë në kuadër trupat inspektues në kuadër të Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë. Ne kemi me marrë hapa dhe besoj që nuk është lehtë. Kemi një laborator të cilët nuk ish funksionalizohë në kuadrët Ministrisë Tregtisë. Pas marrjes dëtyrës kam dhonë, është stafi duke përgatitur udhëzimet rregullore se si do të funksionojë. Domethënë ministri ju po thoni që kontrolli i cilësisë së naftës do të kthehet në kuadrin e MTI-s më pas. Jo privat, më shumë ka qenë në laboratore private. Realisht këto trupat janë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka dy laboratora të autorizuar, domethënë që e mbatin cilësinë. Por natyrisht na po dojna me funksionalizu edhe mbrana ministrisë që ta kemi laboratorin tonë aty ku përveç se ata laboratora, ata trupa, domthonë akreditohen nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, ne të kemi edhe një kontroll shtesë ose një verifikim tyre se po ato mostra nëse ne nuk i besojmë, mundemi edhe të bëjmë super ekspertiza edhe në vende tjera. Kështu që mendojmë është një me të vërtet një natyre ndihshme dhe duhet veprojmë shumë shpejt. Unë besoj që keni më pa hapat brenda muaj se do të marrim masa. Nisër, faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe ju. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista e ditës me Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë, zotrin Bajram Asani, në shqimin e intervistat e tjera këtu nga studiot të Telegrafit.